Zot Ibrahimi, përshëndetje. Përshëndetje. Po e nis nga kjo e fundit, nuk ishim mësuar që edhe në Kosovë të kishte probleme sa i përket shitblerjes së votave. Po këto probleme janë minore, për mendimin tim, i kemi parë që ka ndodhur në pjesën veriore të vendit, ku ka pasur në të kaluara problemet e tilla, ku lista serbe mundohet me gjithsesi që të influencojë votuesin, dhe këtë kemi parë edhe tani. Mirë, por në pjesët tjera të Kosovës, ashtu si që kemi parë edhe në zgjedhjet e kaluara, po dëshmohet që Kosova tani më ka ndërtuar një traditë për të organizuar zgjedhje dhe për të mbajtur ato ashtu si që i kërkon një vend demokratik, dhe edhe në këto zgjedhje nuk po shohim ndonjë dallim. Po, Zoti Ibrahimi, sa i përket zgjedhjeve, si të duket përplasja mes partive politike, mendon se do ketë shumë balotazhe, pra do ketë një garë të ngushtë, apo ndoshta do të vazhdojë ai trendi që ishte më përpara me partinë fituese të zgjedhjeve? Po, si që kemi parë dhe si që është raportuar deri tani, kemi një dalje më të ulët në votime, dhe kjo zakonisht u konvenon partive në pushtet, pra në komunat e cilat, ato partit e cilat janë duke u theqër më të komuna, u konvenon kjo dalje e ulët, sepse votuesi nuk është duke kërkuar ndryshime, pra kjo dhe dëshmohet me daljen më të ulët në votime. Atë që kemi pritur deri tani, pra ashtu siç kanë treguar sondazhet, gara kryesore do të jetë në krye qytet, në qytetin e dytë më të madh, pra në Prizren, dhe në qytetin e Podujevës, ku besoj që partia në pushtet, e cila është Lëvizave Vendosje, e cila ka marrë pushtetin para 9-10 muajsh, dhe Lidha Demokratike, e cila kërkon që ta rikthej atë, sepse është një nga bastionet e saj. Përndryshe në shumë komuna do të kemi edhe zgjedhje pa balotazh, sidomos në komuna ku ka udhëhequr, kemi parë një udhëheqje të mirë, dhe këtë ka ndëshmuar edhe në sondazhe, edhe në opinionet të ndryshme publike të cilat e kemi parë deri tani. Etapë pak më parë, vetëvendosje futet në këto zgjedhje si parti që mori pushtetin 9 muaj më parë, janë zgjedhjet e para që ajo përballet me votuesin si parti qeveristëse, dhe që e mori pushtetin me shumë premtime dhe ka pritshmëri shumë të larta. Mund t'jetë kjo një test për ta, apo koha në pushtet është e shkurtër për t'i testuar, se si kanë qeverisur drejt tani, se kanë mbajtur ato premtime, se janë futur në rrugën e zgjidhjes? Po tani, vetëvendosja ka vetuar zgjedhjet në nivelin nacional, dhe tani kemi zgjedhjet lokale që ka një ndryshim. Nëse i marrin 2-3 argumentet e cilat i përmendet dhe ju, pra nuk është një kohë mjaftueshme në pushtet për të bërë një matje se çfarë qeverisje ka pasur vetëvendosje, është një lloj shenje e vogël, mirë po jo diçka që do ta determinonte rezultatin zgjedhor. Lëvizja vetëvendosje ka ardhur në pushtet duke ofruar një ndryshim radikal. Atë ndryshim qytetarët jo se e kanë parë deri tani, por prapë nuk do të jetë determinues kryesor në zgjedhjet. Zgjedhjet lokale në Kosovë janë gjithmonë ndryshe nga ato nacionale. Kandidatët janë ata të cilët e bëjnë ndryshimin, dhe derisa kemi parë deri tani, vetëvendosja nuk është se ka pasur kandidat shumë të fuqishëm në zgjedhjet lokale në ato komuna ku pretendon të fitojë. Dhe më tepër se rezultati i zgjedhjeve të 4-mijë të shkurtit janë kandidatët të cilët do ta bëjnë fitore në pohumbin e lëvizjes së vendosjes, por jo ajo fryme e cila ka mbizotruar me 4-mijë të shkurtit. A do të ndihet ndryshim sa i përket leadershipit të ri të LDK-s? Kujtojmë se ajo mori një humbje dërmuese në zgjedhjet e 4-mijë të shkurtit, ndoshta humbjen më të thellë që nga krijimi i saj. Mund të konsiderohet një test për Lumir Abdixhikun dhe elitën e re drejtuese të Lidhjes Demokratike të Kosovës? Po, pa dyshim, ky është një test edhe për Lumir Abdixhikun edhe për Memli Krasniqin. Ta të dy janë lider të ri të cilët ka marrë udhëheqjen e partitë të tyre. Dhe këto zgjedhjet lokale është një lloj test, jo testi i cili do ta bëj apo do të zhbëjnë ndonjërin nga ta liderë. Por edhe nga veprimet e tyre politike deri tani, kemi parë që kanë qenë të kujdesshëm në opozitarizmin e tyre ndaj lëvizjeve vendosje, sepse kanë pasur për të dëshmuar pra në këto zgjedhje se çfarë liderësh do të jenë ata.
Nëse marrim LDK-n, zoti Abdixhiku ka vënë disa kandidatë në disa komunat e cilët ai ka vendosur, jo domosdoshmërisht partia, dhe testin do ta ketë aty sidomos në kryeqytet. Ka një kandidat i cili vjen nga Londra, i cili nuk ka qenë në strukturat e partisë dhe ka qenë më tepër vendimi i zotit Abdixhiku se sa i partisë për të vendosur si kandidat te kryeqytetit. Kemi parë edhe disa kandidatë në komunat e tjera ku ai ka dhënë e ka vënë ndoshta edhe veten në këtë sprov, dhe këtu duhet teksuar komunën e Podjevës, ku zoti Abdixhiku ndoshta edhe përkundër dëshirës së strukturave lokale të partisë ka vendosur për një doktor i cili e ka mbështetjen e tij dhe është në një gardë të ngushtë me kryetaren aktual të komunës, dhe do të shihet se çfarë rezultati do të kemi atje. Pra, nëse do të duhet të bëjë testi i zotit Abdixhiku se ku sukses apo mos sukses i tij do të jetë në këto dy komuna, pra në komunën e Podjevës dhe në komunën e Prishtinës, ku ai ka me të vërtetë kandidatë që i ka zgjedhur ai. Podjeva, për ta sqaruar, është një bastion i Lidhjes Demokratike të Kosovës që u humb në zgjedhjet e parakoshme. Po sa i përket Partisë Demokratike të Kosovës, ju e përmendët pak që është leadership i Memli Krasniqi. Në zgjedhjet e 14 shkurtit u tha që mungesa e liderëve historik të saj ndoshta i mobilizoi pak më shumë, po në këto zgjedhje a mund të ndihet mungesa e tyre, e zotit Veseli, e zotit Thaçi, të cilët janë në Hagë? Apo e ka te kaluar partia tashmë mungesën e tyre? Po, pa dyshim që ndihet mungesa, sepse me gjithatë e zotit Thaçi dhe zotit Veseli kanë qenë themelusit e kësaj partie, dhe mungesa e tyre do të vërej mungesa çdo lideri themeltar në çdo parti politike, Po besoj që Partia Demokratike ka filluar konsolidimin e saj. Zoti Krasniqi si një lider i ri ka treguar një lloj konstruktiviteti edhe në themelimin e kryesisë, pra i ka zgjedhur njerëzit me të cilët ai mendon se do të udhëheq partinë. Garën kryesore ai ka në tri komunat e mëdha të Kosovës, pra në Ferizaj, ku ka pasur një kryetar i cili ka treguar sukses dhe besoj që do të vazhdoj të tregoj sukses. E kemi Mitrovicën ku ai ka vendosur një nga figurat kryesore të partisë, i cili është menduar që do të jetë edhe pretendent i Partisë Demokratike për të udhëhequr këtë parti, dhe kemi Prizrenin, të cilin kjo parti e ka udhëhequr në të kaluarën dhe ka një histori me këtë qytet. Pra gara e tij do të jetë në këto tri qytete të mëdha. Dhe nëse arrin të fitoj, atëherë ky do të ishte një rikthim i madh i Partisë Demokratike dhe do të kishte një lloj balancimi të skenës politike në Kosovë. Pa, është si votojnë votuesit në Kosovë në zgjedhjet vendore? Janë më shumë të prirur drejt individit, drejt atij që kandidon, apo ndikon edhe subjekti politik që e mbështet atë? Është një kombinim i të dyjave, pa dyshim, por roli më të madhe ka individi, pra kandidatit të cilin e vendos partia politike, është faktori kryesor se kujt i voton, apo kujt i beson votuesi. Pra partia në këtë rast e merr një rol dytësor. Këtë kemi parë në të kaluarën, për shembull ne kemi pasur në vitin 2013 zoti Shpenda Meti, i cili vinte nga një parti lëviza vendose në atë kohë që kishte rreth 10% dhe arriti ta fitoi garën kundër Lidhjes Demokratike, e cila ishte dominante në skenën politike. Pra ky është një shembull që votuesi e shikon më tepër kandidatin se partinë politike. Dhe ky trend vazhdon edhe tani. Pra nëse shohim se çfarë kemi parë në sondazhe, kemi parë një sukses të jashtëzakonshëm të zotit Ilir Ibrahimi, që vjen nga Partia Demokratike, si kandidati i cili ka arritur të thejë disa barriera, ku PDK-ja për shembull në Prishtinë ka qenë një parti jo signifikante, nuk ka arritur kur ndonjë rezultat të teksuar. Pra këto janë shembuj që tregojnë që kandidati është shumë i rëndësishëm. Dhe për këtë arsye partitë politike janë shumë të kujdesshme se çfarë kandidatësh zgjedhin, dhe çfarë vënë ata në garë, dhe duke lënë kandidatit marrë rolin kryesor. Sepse ky ka qenë trendi deri tani dhe unë nuk dyshoj që do të vazhdoj edhe në këto zgjedhje dhe në të ardhme. Po. Sa i përket Mitrovicës së Veriut, kemi një bashkim të forcave shqiptare përballë kandidatit listës serbe, kandidatit që përfaqëson dhe komunitetin serb atje. Si e shikon këtë bashkim, çfarë ndikimi mund të ketë dhe ngjarjet e fundit që ndodhen atje, qoftë me aksionin e policisë për kontrabandën, qoftë çështja e targave, mund të japi një mobilizim më të madh komunitetit serb atje për të rritur pjesëmarrjen në votime?
Po tani më kemi parë që dalja në votime më e madhe ka qenë në komunat sërbe, po kjo jo për shkak të ngjarjeve në veri, kjo ka të bëjë më tepër për fatkeqësinë që kemi në komunitetin sërb që udhëheqën totalisht nga një parti politike e cila është orkestruar nga Beogradi. Pra, përderisa në pjesën tjetër të Kosovës kemi zgjedhje fertë, drejta, një konkurrencë demokratike, te komuniteti sërb që nga shfaqja në skenë e listës sërbe nuk kemi garë. Pra, gjithmonë fiton lista sërbe, fiton me një rezultat të binqëm, si kur të ishte një vend komunist, dhe kjo është fatkeqësi, sepse unë nuk dyshoj që edhe te komuniteti sërb ka dallime në atë se kush do të qeverisë, por duke pasë parasysh që ka një dominim total nga lista sërbe, dhe këtu kemi edhe shantazhimet e votuesve, do të vazhdojnë të shohim për një kohë listën sërbe si dominuese edhe në këto komune. Pra lista sërbe vazhdon të udhëheqë në 10 komunat ku udhëheqin komunitetin sërb dhe nuk kanë shans parti tjera që të futen e garë. Kjo që kemi parë nga komunitet, nga partitë shqiptare dhe jo sërbe në veriun e Mitrovicës, një bashkim të tillë, ndaj një kandidati, është një më tepër një lloj solidariteti për të bërë ballë, mirë por nuk e shoh mundësinë që të ketë të një rezultat për të bërë konkurrencë listës sërbe atje. Dhe në një realitet të tillë, çfarë do të thoshte për Kosovën krijimi i asociacionit me komunat me shumicë serbe, kur siç duket edhe në zgjedhje vendore, dominon lista serbe, diktuar nga Beogradi. Kjo është një pyetje shumë me vend, sepse nëse shohim se çfarë dominimi ka një parti politike në komunat serbe, atëherë mundësia një asociacioni në të ardhmen do të çonte Kosovën drejt një ndarje. Do të thotë nuk e shon do një zgjidhje tjetër, sepse kjo asociacioni cili do të kontrollohen nga një parti politike e orkestruar nga Beogradi, nuk do të punon të për interesat të sërbe lokal, por do të punon të për interesat politike të Beogradit, dhe kjo e bën Kosovën jo funksionale dhe e rrezikon që të kemi do një loj autonomie për sërbet këtu, e cila do të çonte pa dyshim edhe në ndarjen e vendit. Prandaj unë gjithmonë kam thënë të kaluarën, vazhdoj të besoj atij qendrimit që asociacioni është një lloj kanceri brenda Kosovës dhe nuk do të duhet të ishte në tavolinë sepse kjo bën shtetin jo funksional. Po, zoti Ibrahimi, duke qenë se edhe jeni dhe njohë si mirë çështjeve ndërkombëtare, duke qenë se Komiteti Ndërkombëtar krijoi një model, siç është Bosnia, pse kërkon një bosnjëzim dhe të Kosovës, kur e pa se një model i tillë nuk funksionon, është i dështuar? Po, nuk është se bashkësia ndërkombëtare ka kërkuar një asociacion i cili do të kishte kompetenca ekzekutive dhe do ta bënte Kosovën jo funksionale. Çfarë është kërkuar nga komuniteti ndërkombëtar është një lloj asociacioni siç e kemi edhe tani në komuna shqiptare. Por kërkesat e Serbisë kanë qenë të tilla që ky do të ishte kompromisi i cili do t'i bënte ata që ta njihnin Kosovën. Atëherë po edhe nga një pasivitet nga ana e Kosovës besoj që nuk kanë ardhur me alternativa tjera për të vënë në tavolinë e cila do të ishte ai kompromis që kërkohet nga bashkia ndërkombëtare. Dhe këtu unë i kthehem edhe një herë mundësisë së shkëmbimit të territoreve, i cili tani po desë mund të jetë edhe zgjidhje më e mirë se ky asociacion. Sepse Kosova tani nuk ka ndonjë çështje në veri, e kemi parë se sa herë kemi policinë tonë atje, ka një reagim të komunitetit sërb dhe kjo do të vazhdoj të rritet. Pra nëse kjo pjesë e Kosovës paraqet një lloj faktori destabiliteti, komuniteti ndërkombëtar nuk është interesuar që të ketë një trigger të destabilitetit në rajon. Prandaj Kosova duhet të jetë shumë më proaktive, do të jetë shumë më mendje hapur, që të ofrojë zgjidhjet e veta të cilat do të çonin te njohja dhe arritjen e marrëveshjeve gjithëpërfshirëse ku cilat do të kishte në të edhe njohjen e Serbisë ndaj pavarësisë së Kosovës dhe mos të presim që zgjidhjet gjithmonë të na vinë nga jashtë. Historia tregon që zgjedhjet të cilat vinë nga jashtë jo gjithmonë janë më të mirat, prandaj ne duhet të jemi një faktor i rëndësishëm në tavolinën e diskutimeve, të japim opsionet tona dhe mos bëhemi faktori i cili bëhet destruktiv qoftë në negociata, qoftë në pjesëmarrjen e dialog, pa dhënë një alternativë tonën.
Pra, nëse shohim lëvizjet e fundit që kemi pasur, sidomos nga Shtetet e Bashkuara, pra me emrimin e dy ambasadorëve në dy qendra, pra në Beograd dhe në Prishtinë, të cilët e njohin rajonin, kanë qenë pjesëmarrës të Eskobarit në departamentin e Shtetit. Ky është një lajm I mirë. Eskobarit në departamentin e Shtetit, e kemi një rol edhe të Zotit Palmer në Bosnjë, pra kemi një rikthim të administratës amerikane. Por administrata amerikane do t'a japë zgjidhje cila e rahaton rajonin të themin me një fjalë. Mirë, por nëse pala kosovare nuk është proaktive dhe të jetë me të vërtet ajo pale cila do t'i ofrojë zgjidhje dhe mos pret që zgjidhje të vinë nga jashtë, atëherë unë kam frikën që ajo zgjidhje edhe nëse vjen nga amerikane nuk do të jetë më e mira. Prandaj ne do të jemi shumë proaktiv, do jemi me sy qel në këtë fush dhe të japim mundësitë tona, të japim argumentet tona se cila do të ishte zgjidhja më e mirë dhe mos presim që gjithmonë të vinë nga jashtë. Dhe cila mund të jetë zgjidhja më e mirë sipas jush? Unë kam bajtur gjithmonë qëndrimin që nuk është jo shumë popullor as këtu në Kosovë as në Shqipëri, që një shkëmbim I territoreve mes Kosovës dhe Serbisë do të ishte zgjidhja më e mirë sepse ne veriun do ta kemi vështirë ta menaxhojmë, është treguar edhe me këto dy ndërhyrjet e fundit populiste. Prandaj është do të japim diçka që nuk e kemi dhe do të marrim diçka që nuk e kemi. Këtë ka përdorur në të kaluarën dhe kjo do të ishte ndoshta edhe stabilizues I rajonit. Për mendimin tim, po duhet këtë leadership, duhet këtë lider të guximshëm që të marrë një qëndrim të tillë, sepse jo gjithmonë zgjidhjet të cilat janë të mira në aspektin afatgjat, janë të pranueshme për popullin tani, mirë po kjo kërkohet nga liderët, të marrin vendimet të guximshëm që ndoshta për momentin nuk janë populiste apo popullore, por janë më të mira për stabilizimin e vendit. Nëse dikush na thot, vazhdon të mendoj që pa arritjen e marrëveshjes me Serbinë ne do të kemi prosperitet dhe do të kemi mundësi zhvillimi. Kjo është vetëm një gënjeshtër që ja thua vetës dhe popullit. Ju falenderoj shumë zoti Ibrahimi që ishit me ne sot. Falenderoj edhe juve.